Përshëndetje e ndjej detyrim moral për të gjithë ju që më keni pyet për babin si a babi, e për gjithë ju që më keni uru qysh me datë 4 në darkë, mos bëj gabim të s'maj men sa ka qenë. E ndjej për detyrim me bë këtë video me babin, sigurisht nuk desha me postu fotografi të veta as video nga spitali, sepse nuk mu duke hijshme fare. Megjithatë, tani që ka ardhë ke shtëpia, e babu, si ndihesh? Je më mirë. E hodhe? Po, ja hodhëm. Ja hodhe ti. Më kanë uru njerëz të ndryshëm, i madh e i vogël, punojës aeroportit, punojës policisë, pasagjer, shoke, miqe, të njohure, të panjohure, të famshëm e jo të famshëm, që janë si e kanë njerëz, më kanë uru shumë njerëz të punojës të topi, momentin që kam dalë, më kanë thënë të shkume, mos u mërzit, e do bëhet mirë, edhe kam dash me ta thënë, që ke pas dashurinë e shumë njerëzve. O, a ktheshi për gëzime të gjithëve, por më besoj se të prisha dhe punë. Ja, më pa përshta s'më prishe punë, qa punë e prishe, s'ke prish punë fare. Biles mos tham, që i ke bërë në nderë një vajzë shumë të mirë, sepse i ke heq një njeri që e bestiste nga afër, kështu që asnjë punë s'ke prish. Kështu që Zoti të jetë më mirë edhe mos po shumë kurrë aty, në atë vend. Faleminderit. Faleminderit shumë. We're so thankful at Chelsea Westminster Hospital as well. To everybody there, all my love and all my respect to everybody working there, to all the doctors and the nurses and everyone. Thank you so much. Zoti në qiell edhe blusat e bardha ban që unë t'jem sot këtu. Ama se je i fort tash. Pa tjetër, Je i fort dhe vetë. pa tjetër. E rratë e mirë. I faleminderit gjithëve, shumë faleminderit për mesazhet, për telefonatat.